Sanja Gardasheviç, ekspert e marketingu digital. Good morning. You're welcome. Dhe gjithashtu kemi përgjegjësin e Departamentit Universitetit Elbasanit Elior Vila. Mirëmëngjes, mirë se erdhe në studio. Jo më kohë ju ka ftuar, do të flasim pak për këtë aktivitet që prej 2 ditësh po bëhet në teatrin Skamba, i cili ka të bëjë me ditët e rinisë. Çfarë është kjo konferencë dhe flasim më tepër rreth saj. Atëherë kjo është në fakt një konferencë e parë e rinisë për të ardhmen që organizohet në qytetin e Elbasanit dhe është organizuar me pjesëmarrjen e shumë faktorëve, komunitetit biznesit, bashkisë Elbasan, në konsiljet e Universitetit të Elbasanit. Pra, qëllimi kryesor është përfshirja e rinisë në aspekte ndryshme të qoftë vendimarrjes apo të diskutimit çështjeve që kanë lidhje me edukimin e rinisë, me përfshirjen e saj në aktivitete ndryshme, qoftë edhe kulturore, aktivitete bashkëpunimi me komunitetin e biznesit apo edhe një, po themi, duke parë në një perspektivë më të largët që kjo rini të vazhdoj të jetoj dhe të kontribuojë në qytetin e Elbasanit për dhe më gjerë dhe të shofi, po themi, më qartë si alternativat që ofrohen këtu, duke dhënë shpresë mbi të gjitha që gjërat tu do të ecin përsëmari dhe ata do të gjejnë vendin e tyre. Gjallërimi i shpresës për të pa shpresë, është ky slogani apo jo? Një bashkëpunim Elite Group dhe Elite Academy bashkë me Bashkinë e Elbasanit. Për zonjush Sanjën, si është punosh me të rit? So, how is it for you to work with the young people, with the youth? I think they are the generation that we live our world on, and I think that the digital, that we are in a way owe them to educate them to the best of our capacity so they are prepared to the world that is coming. We have seen that... Can I just... Atëherë rinia është i takon gjeneratat të ardhmes dhe ne do të përpiqemi që ajo të edukohet në atë mënyrë që të përgjigjet dhe sfidave të ardhme dhe të jetë e gatshme për zhvillimin e të ardhmes. S'po mbyll nest, apo jo? Kështu ju llojet aktivitetin në tërësinë e tij. Ka një pjesëmarrje masive, si e shikoni ju, paktën duke qenë se sot është dita e dytë mos gaboj apo? Po, sot është dita e dytë. Atëherë aktiviteti ka filluar dje në teatrin Skamba. Desha të theksoj në fakt që një ndër kontribues kryesor është dhe kompania Elite Group, cilën duhet ta falenderojmë për të organizim të mrekullueshëm të konferencës dhe ne kemi parë një pjesëmarrje të konsiderueshme nga rinia, pra kemi nxënës të shkollave apo dhe studentë nga universiteti, të cilët janë të interesuar, marrin pjesë në aktivitet dhe të njehen me diskutimet që të bëhen aty dhe që kanë lidhje drejt për drejt me aspekte ndryshme të edukimit të tyre apo si thash edhe pse jo dhe të punësimit dhe të kontributit të tyre në shoqëri. Atëherë ju e keni konceptuar për një sajnë sërish si leksione më tepër që ofrohen për këta të rinj në fushën dhe departamentin e marketingut apo edhe në formën e bashkëbisedimit? So the question is what do we think about the conference, how it is, let's say, organized in a kind of interaction with the young or kind of forum, so when the people talk about their experiences and... So I think what this conference did great is that it tried to bring together young people, but people, representatives from the academia, but also from the local administration, and introduce them to the latest technologies we have in the fields of programming, digital marketing, and everything young people can use to pursue a career in a digital world. But on the other hand, it created a forum where young people can exchange ideas and knowledge and grow together. Pra, qëllimi kryesor i konferencës është që të bashkojë rinin bashkë me aktorë të ndryshëm nga komuniteti biznesit, akademia, në mënyrë që ti përgatisi ata për një të ardhmen, t'i bëjë ata të aftë që të përballen. Ka interes nga ana e të rive, nga ana edhe grup moshëve të tjera, pse jo?
Po, në fakt kemi parë kjo është mendoj një diçka shumë pozitive, sepse kemi parë, po themi, të rinj në po themi mosha që I takojnë nga shkolla e mesme, sepse dhe konferenca është konceptuar për po themi të rinj mbi moshën 14 vjeç, deri tek studentë universitetit, madje dhe diplomuar, të cilët kanë shfaqur interes që të shohin çfarë alternativë po mundësish ofrohen këtu në Elbasan po dhe më gjerë. A do të jetë vetëm këto 2 ditë apo do të vijojë më tej konferenca? Si është konceptuar nga ana tuaj? Do të vazhdoj apo thjesht është vetëm këto 2 ditë ku do të përqendruar gjithçka në lidhje me këtë organizim, Elite Academy dhe Elite Group? Atëherë qëllimi I konferencës është në fakt që të jetë e përvitshme. Jetë çdo vit. Ky është vetëm fillimi dhe do të bëhet në mënyrë simbolike edhe në datat 8 dhe 9, për shkak se data 8 është dita e rinis. Pra do të synohet që ajo të jetë në një konferencë e përvitshme dhe me një rritje, po themi, si në numër edhe në zgjerimin e temave që mund të diskutohen aty. Është titulluar një gjallërim shprese për të pashpresët. Pse kështu? So the aim of the conference is to give hopes to the young people who have less hope nowadays. Why do you think it is like that? Mendoni se të rritë janë të pashpresë? Do you think that the youth nowadays has, let's say, less hope than before? I think you can tell us also the experience in your country, probably. I think we do live in an area of the world when we face certain challenges, but that ne po jetojmë në një botë ku po ndeshemi me sfida ndryshme. And just the general environment is that there is a lot of unemployment, and we do, as young people, need to just embrace and make uses of everything that is available for us in the world of digital technology. And I think it's the best way that we can utilize what we have offered, what we have that is offered, and use it to build our own futures and careers and battle the unemployment and all the challenges we have here with everything we have offered on a global level, and just create a better and new and more environment with more hope for us, but also for the generation that are coming. Atëherë ideja e asaj që u tha është që sot në ambientin e sotëm ne në fakt kemi atë plagën e papunësisë, por synimi është që me anë të zhvillimeve teknologjike, me anë të teknologjisë sot, ta përmirësojmë të ambient ku secili të gjej veten e vet dhe jo vetëm të rinë, po pse jo edhe ne, domethënë që jemi të kësaj fushë dhe që synojmë që kjo të japë një oftë të ri zhvillimit në përgjithësi. E pjesë e marketingut, cilat janë mendoni problemet kryesore që ka rinjia sot? So in the marketing field, which are the main problems that youth face nowadays? What do you think? So in my experience, one of the hardest things we face as a digital marketing agency is finding people who know how to do digital marketing. Pra në opinionin e Sanjës, problemi kryesor është si të gjejmë njerëz cilët pra ta dinë eksaktësisht se si të punojnë në këtë fushë. Është e vështirë? Is it të gjejmë njerëz to find these people? Pra shkosa shohim që ka dhe interes. So is it really difficult to find such people? Because we see that there is a lot of interest in this field. There is an interest, but there is no, at least in our country, the formal education that gives a foundation in digital marketing. So every person, almost everyone that is in digital marketing today in Montenegro learned it mostly by themselves or by learning and pursuing online education. Problemi kryesor është me edukimin e këtyre po themi persona të kualifikuar, ku shumica prej tyre në fakt e shohin të si një diçka profesion që e mësojnë me kohën apo e bëjnë thjesht ndoshta nga dëshira, nga
Ka ndryshime midis të rive të vendeve ndryshme për shkak se ju ndoshta keni shkuar në shumë workshope, konferenca, qoftë në Ballkan apo edhe në Europë. Ka ndryshim në mënyrën e konceptuarit marketingut? Is it a difference between the young people in different country in the way how they see digital marketing or they concept it? I think that one of the things for young people is that because we have internet, the differences are, I would say, the least that they ever were, because we are constantly using the same technologies and are seeing the same messages. So young people from all over the region, I would say, are very similar and see digital marketing and the challenges in their lives and the opportunities, I hope, similarly. And that is also the beauty of the internet and the digital, because it can connect us all and basically have us realize how similar we are and how by working together in, of course, opportunities like this is a digital conference and an international conference come together to create something good. Për shkak të zhvillimit të internetit dhe teknologjisë, ne kemi mundësi të përdorim pothuajse të njëjtat, po themi, metoda apo të njëjtë mënyrë komunikimi dhe kjo është diçka e bukur sepse në këtë mënyrë i sjell njerëzit më pranë dhe i bën ata që të jenë pothuajse të njëjtë, pra të mendojnë në të njëjtën mënyrë, pra duke fashitur po themi ato diferencat që ekzistojnë midis tyre. Ju si e shikoni tek të rinjtë e universitetit kryesisht në departamentin tuaj të informatikës, ka interes? Atëherë unë në fakt po bëj disa vite që jam përgjegjës departamentit dhe kam parë një interes të shtuar të rinjve, të cilët kërkojnë mundësitë për të përfshirë në botën e teknologjisë. Ne kemi detyrë që këta t'ju udhëheqim, t'ju japim mundësitë e duhura, t'ju ofrojmë atyre sigurisht edhe mundësi praktike që ata të përfshihen, të mund zhvillohen dhe pse jo t'ju japim edhe mbështetje që mbas diplomimit ata të gjejnë veten e tyre te kompanitë e ndryshme të biznesit, pasi unë personalisht e mendoj se diçka shumë e rëndësishme në bashkëpunim me biznesin. Në temë në kohëra digjitale dhe normalisht marketingu digital sot është në majë, besoj. Po, mund të them që është një fushë mjaft e preferuar dhe që po gjen zhvillim çdo ditë më shumë, po tamam po lulëzon dhe shpresojmë që të kemi gjithmonë më shumë të rinj të interesuar, sepse është fushë me goxha interes. Atë duke qenë se koha në televizion dhe në radio është gjithmonë strikte, do doja diçka të fundit nëse keni për të thënë, mbase një mesazh apo një sugjerim për gjithë ata të rinj që duan të bëhen pjesë e kësaj akademie, por më saktë ata të rinj të cilët preferojnë dhe parapëlqejnë marketingun digital. Diçka të fundit për thënë, themi limitet kohës. Do you have a message for the young people who like digital marketing and who want to work in this area? I would like to say to them to at least try. I think it's a great booming industry. New jobs are being created every day, not only on a local but on a global level. And with the skills that pertain to the digital marketing industry, you can work wherever. You can be a freelancer, you can work in a digital marketing agency, you can create for a corporation. And you can even create a life for yourself in a place where you have your friends and family and work from somewhere remotely for a big corporation from another side of the world, but you can do your job online. And those are skills that will be only demanded more in the future. So for me, digital marketing is a way to create the life that I want. And I would like to encourage them to do the same. Atëherë është shumë e rëndësishme që të rinjt të provojnë në radhë parë, sepse kjo është një fushë e cila nuk njeh kufi, pra mund të punohet nga shtëpia, nga ambiente ndryshme, nuk është e thënë ti. E një laptop me vetë tjerë shumë ja profesionalisht. Mund punosh jo vetëm lokalisht, po themi edhe globalisht. Dhe është një fushë e cila vërtet mund të krijojë kënaqësi dhe
mund krijoj po ashtu dhe po themi mundësi, sepse është një fushë në zhvillim e sipër, me një boom në zhvillimi dhe të rinjt vërtet mund gjejnë veten e tyre. Unë falenderoj që ishit të mëngjes me mua, është aktiviteti do të jetë edhe sot apo jo? Po, aktiviteti do të vazhdoj sot nga ora 10 deri në orën 6 pasdite dhe në të janë të ftuar të mirë se ardhur gjithë të rinj që janë të interesuar në fushën e teknologjisë, studentët po ashtu të cilët i përshëndes me qenë se jam edhe. Një aktivitet nga Elite Travel Group dhe gjithashtu nga Elite Academy bashkëpunim me Bashkinë e Elbasanit. Faleminderit Sanja Gardasheviç. Thank you for being here. Thank you so much. Edhe uroj që të keni sukses vazhdimisht. Faleminderit dhe përgjegjës Departamenti Informatikës Elior Vila që ishit të mëngjes me mua. Ne do të ndahemi këtu miqi, ishte gjithçka për sa i përket emisionit Mirëmëngjes Elbasan edhe për ditën e sotme, duke ju falendëruar që u bët pjesë e tij. Do të takojmë sërish nesër. Deri atëherë, një pasditë të mbarë dhe paqe, shëndet.